Prej më shumë se 10 vite shkan emersini nga fshatikarja një njësis administrative lungjëri në bashkin Gjirokastër meret me blektori. A i thot se këtë pun e bën nga pasioni dhe se tashmë për kujdeset për rreth 150 të imta. Vështirë nuk është. Nuk është shumë vështirë. Po ti bësh gjëra ti vesh me radhë, nuk është shumë vështirë. Të kesh kullotën, të ketë ushqimin, të kesh koncentratet, to që janë. Gjatë sa i kohë, çfarë për kujdesje duan? Po gjatë sa i kohë tani duhet të nxjesh në teren të kullosin. Edhe mielja është problemi kryesor. Mielja, mielën dy herë ditën, mëngjes dar. Prej të imtave produkteve që nxjerrua ka siguruar tashmë tregun, blektori 54 vjeçar tregon se që të merresh me blektori është mjaft e vështirë pasi të imta duan punë të përditshme, por është edhe shumë e bukur. E shesim aty tek këto punishtet e djathit të qumshit. Vetëm qumësht merrni prej tyre apo keni edhe produkte ndër produkte të tjera? Po ç'të kemi ja mishin. Kemi shelegët, kemi kecat që i shesim për mish. Dhe këto janë gjëra që po e bukur është të merresh me to. E bukur është, po janë njësë veçantë ta që e bëjnë këtë punë. Blektoria është një tradit që banorët e fshatit Karjan vazhdojnë ende të mbajnë gjallë. Janë të shumë banorët e këti fshati që kanë zgjedhur që të ardhurat ekonomike për familjet e tyre të i fitojnë prej këti sektori.